Një ditë më parë, unë nda nga jeta 29 vjeçari dursak Gino Koça. I riu ishte duke marrë trajtim mjekësor, pasi ishte infektuar nga COVID-19, kur zgjodhi të japë fund jetës duke u hedhur nga kati i tretë i spitalit Qafshet Ndroqi, ku qëndronte i shtruar prej 4 ditësh. Gjendja e rënduar psikologjike dyshohet se ka shtyrë drejt këtij akti ekstrem, ndërsa rrethanat e ngjarjes mbeten për tu hetuar. Gino Koça është djali një familje dursake, Leonard Koçës, kryetari njësisë administrative numër 2 të qytetit dhe stilistes e njohur Lira Koça. Kanë qenë të panumur të mesazhet e ngushëllimit në rrjetet sociale për humbjen e tij nga familjarët, të afërmit, miqt, por edhe nga kushdo që provoi dhimbje për ndarje nga jeta të parakohshme të Ginos. Djalit që rrezatonte mirësi dhe që iku duke marrë me vete dashurinë kujdo që e ka njohur. E pamundur kjo lamtumir jo vetëm për familjarët dhe të afërmit, por edhe për miq, që do ta kujtojnë gjithmonë të buzëqeshur me dëshirën për ta përqafuar përsëri. Akoma nuk mbesohet që e humbëm shokun ton Gino. Unë vetë kam pas fatin ta njoh që fëmijë, pastaj në shkollë, pastaj edhe në eksperiencë pune. Gino ka qenë gjithmonë një njëri shumë i dashur, shumë pozitiv, shumë i gatshëm për të ndihmuar. Lloj njeriu që mund të mbështetesh gjithmonë nëse kishe një diçka serioze për të diskutuar ose për të trajtuar. Gino ishte gjithashtu një ndër tretë më energjik në qytet, interesohej shumë për qytetin dhe ka kontribuar shumë në pronisma ndryshme, si për mbrojtjen edhe për zhvillimin e qytetit. Nuk ishte nga ata që i pëlqente të binte shumë sy, por më prapavi përpiqej shumë dhe ndihmonte shumë. Kishte arsimim shumë të mirë. Edhe kjo pjesa punësimit ishte goxha i suksesshëm. Ka qenë gjithmonë në propozicione drejtuese dhe gjithmonë varësit e tij kanë pas shumë respekt. Një ndër varësit e tij kam qenë dhe unë për disa vite dhe gjithmonë ka qenë i gatshëm për të ndihmuar, për të suportuar, asnjëherë nuk abuzonte me detyrën në pozicionin e tij. Do i thoja patjetër që e du shumë, edhe që na mungon të gjithëve, edhe që do e ruajmë gjithmonë dhe do e mbajmë gjithmonë zemrën tonë. Ngushëllimet më të sinqerta familjes, sidomos të jëmës ti, të dalirës, Zoti i dhën të forcë për ta përballu këtë fatkeqësi. Ngushëllime babait, vllait e gjithë afërmve të tij. Gino Koça u përcoll pas ditën e djeshme për në banesën e fundit, duke lënë pas buzëqeshjen që e karakterizonte, duke u shndruar në një kujtim që koha as mund ta fshijë dhe as mund ta tjetërsojë.